Faleminderit shumë për këto fjalë të yours se me të vërtetë është një ndjenjë shumë e mirë, sidomos kur je kapiten, edhe për mua është i raport që po e gëzoj këtë titull, nëse më thon si kapiten, edhe unë patjetër që po mësona edhe unë me këtë pozitë se është diçka e re për mua. Për ato fjalë që thot për Prizrenin, për një me ja kemi kthy lavdin qytetit Prizrenit, i ka mungu ndoshta një sukses i tillë ose paraforsisht kështu një sukses nuk ka pas asnjë klub, domthonë edhe në sportet e tjera nuk është që ka pas kësi lloj suksesi përveç nive vashave. Edhe a kam prit tash gjatë rrugës njëri çdoherë mundohet me fitimin e kupës parë, domethënë ajo etja për me pas sukses më shumë veç urrit, edhe patjetër që na veç kur jemi fut në pjesën e përgatitjeve, sidomos faza janarit, ka qenë më së e qartë që për titull domethënë jemi duke shku për me luftu. Prandaj a e kam prit që nga fillimi, ndoshta nuk më me thonë që prej fillimit ka qenë shumë e qartë si objektiv për mua personalisht, po domethënë gjatë rrugës veç janë qartësuar gjërat edhe normal. Çdo ndeshje që kemi shku veç përfitore.